Presim që në studio të na bashkangjitet edhe kryetari aktual, Mirta Erasuka. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Po zgjeldim. Sa më? Në aktivitet deri tash? Po. Ai e ke qatë banerin që e këshin qitë Alvin Kurtin me emrin tëndë? Po, aty është edhe fotografia jeme, po... Në anën tjetër, po. Dhe të vetëm një anën anë e kanë. Okej, okay, po. Se patë... Dhe, është një fotomë... Prerje e fotografisë, prerje e qëllimshme. Se u konë edhe si temë, sa da e të thamë të asëqarojmë edhe këtë pjesë? Ja, dhe më është me një anë Albini, me një anë unë, edhe në mes është... Se kërë po është Albini, në aty më të e rastu të Po gjithë si logaritë një në mbështetjen e Zotit Kurti për Prizrenin. Pikrisht edhe... Faktikisht, motoja është bashkëqeverisim, nga sa mendojmë që komuna duhet të bashkëqeverisim me qeverinë qendrore. Kështu. Pa do të thotë që nëse fiton dikush tjetër, nuk do të bashkëqeverisë qeveria me komunën? Unë mendoj që unë do të fitoj edhe pa balotash. Deklarata e parë e fortë. Mendoj që... Jo, për shkak se mendoj që është pak diskriminuese nëse thuhet me mua bashkëqeverisë pushteti qendror, ndërsa me dikë tjetër jo. Sepse kjo ka qenë edhe kritika e lëvizit dhe ndosin dhe i pushteteve të kaluara, që i kanë do buxhetet në për komuna si pas partive, kështu që nëse shkojmë këtë logik, se diku është progresi. Jo, në bashkëqeverisim në aspektin që qeveria qëndrore me komuna duhet të bashkëqeverisë, edhe pikrisht edhe pika që unë kam kërku që komuna të kenë grantin e katërt, edhe është në pjesë e programit qeveritar që komunat të kenë më shumë pavarësi ose financiare në aspektin e investimeve, edhe mendoj që shumë pikat që të kemi kërkuar që të janë pjesë e qeverisjes Kurti, janë tani më pjesë e programit qeverisjes. Po thoni që projektet të cilat nuk i keni realizuar se miliona të cilat i keni bartë në buxhet kanë qenë problemi i mungesës granteve, i mungesës menaxhimit. Jo, unë mendoj që problem kanë qenë qeveritë e kaluara, pikrisht për shkak të mendimit që ta bllokojmë komunat të cilët qeverisen nga opozita. Vitin e kaluar ne kemi pas dikur 3.8 apo 9 milion euro të cilët janë kthyer qeverisë nga totali i buxhetit, po gati 4 milion 3.98. Në të njëjtin kohë 2.5 milion i kemi pas vendime të gjykatave të cilët i kemi dërguar 8 orë që të miren, se nuk kemi pas rishikim buxhetit, nëse më mani mend. Edhe masi nuk ka pas të rishikim buxhetit, edhe ka qenë viti i pandemisë, buxheti ose procedurat e tenderimit, prokurimit janë hap në qershor. Në tetor i kam dërguar të gjitha kërkesat e gjykatave, domthonë për pagesat të cilat janë vendosur nëpërmjet gjykatave që të miren nga buxheti komunal, domthonë 2.5 milion. 960 milion i kemi dërguar, 960 mijë, falni.